Po, së pari duke folur në parim me atë që diskutuam që në fillim, harte legjisore apo shpërndarje kompetencës toksore të gjithë gjykatave të juridiksionit përgjithshëm dhe më pas të gjykatave të apelit, së pari duhet themi që nuk është fare një reformë. Është një detyrim ligjor që i lind KLG-s çdo 5 vjet të bëjë një riorganizim të gjykatave duke parë ngarkesën, numrin e gjyqtarëve dhe të gjithë ecurinë e qeverisjes së gjyqësorit që ja përcakton dhe ligji 96 i vitit 2016, ku përcaktohet edhe mënyra se si kjo kompetencë toksore duhet shpërndar. Duke parë që i ka ardhur 5 vjeçari për të parë shpërndarjen e kompetencës toksore, siç duket KLG-ja ka marrë një hartim të një shpërndarje të re të gjykatave të juridiksionit të përgjithshëm, duke shkrirë shumë prej këtyre gjykatave dhe mbi të gjitha problematika më e madhe që lind ke gjykatat e apelit, ku ngelet vetëm një gjykatë apeli në tërë territorin e Republikës së Shqipërisë. Duket se të gjitha shpërndarjet territoriale të kompetencës territoriale, neni 14 i këtij ligji që citova 98 vitit 2016 ka përcaktuar tre pika që është garantimi i aksesit të publikut në drejtësi. Së pari, ulljen e kostove së dyti dhe rritjen e cilësisë së dhënies së drejtësisë. Duke ju referuar të gjitha këtyre tre pikave që neni 14 i këtij ligji përcakton, dhe duke ju referuar po nenit 15 të ligjit, që ka të bëjë me shpërndarjen administrative territoriale, zhvillimin demografik të vendit, numrin e banorëve dhe vetë ato që merret si standard për të patur akses në drejtësi, po themi akses në gjykata, standardi i largësisë së qytetarit nga gjykatat, ku ka një mesatare prej 1.5 dhe në 2 orë në largësia e cila duhet tjetë për publikun që të aksesoj gjykatën më të afër të ti të mundshme, duke parë tër projektin, duket se ne duhet shojmë me realitetin ton. Projekti është bazuar në disa kërkime që shpesher duke sigur janë nga Google Map, nga distanca kohore të cilat përcakton në Google Map, po jo në trafikun e Tiranës, po themi. Se në asë do themi, një qytetar nga Zallherri apo Zallbastari, për të vajtur në gjykatë në apelit Tiranës, si jemi sot, a i me trafikun që ka do i duhet një orë, një orë e gjysë. Mendo të mendosh për gjykatat e apelit, gjykatë në apelit që dohet një dhe do vi nga të Shqipëria. Ky është aksesimi kryesor dhe i drejt për drejt që ka të bëjmë me qytetarët. Po i kemi dhe të dy që e dini. Po më thonë që në rastin e apelimit të masës së sigurisë, që është një problem, masa e sigurisë është... Është çështja fatesh, është çështje e cila nuk... Po çështja fatesh dhe çështja më e rëndom që të shkohet në apel, do më thonë dhe më shpesh që shkohet në apel. Çdo masë sigurimi shkon në apel. Çdo masë sigurimi shkon në apel, po thuajse.